Paraditën e sotme, kryetari i komanduari bashkisedurësi, Julien Varfaj, ka dhënë dorëheqjen për arsye shëndetësore. Megjithëse ishte paralajmëruar rreth 2 muaj më parë ky akt, lajmi është bërë publik të njëjtë, me motivacionin për shkak të problemeve shëndetësore dhe një ndërhyrje kirurgjikale që pritet të realizohet gjatë kësaj periudhe. Kryetari i komanduari bashkisë së qytetit Bregdetar u emërua në këtë post pas dorëheqjes së Valbona Sakos. Varfaj ishte me raport mjekësor gjatë muajit nëntor, kur tërmeti tronditi dursin dhe pranoi të drejtonte të institucionin e qeverisjes vendore, megjithëse nuk e kishte përfunduar periudhën një mujore të pushimit të këshilluar nga mjekët. Në letrën e dorëheqjes, Julien Varfaj tekson se gjendet para një situate krejtësisht të pafavorshme, madje me rrezik të shtuar për shëndetin e tij. Përmbajtja e letrës është si vijon. Sot, me datën 23/4/2020, unë Julien Ago Varfaj, me detyrë zëvendës kryetari bashkisë Durrës, i emëruar me vendim të këshillit bashkiak për të ushtruar detyrat si dhe funksionet e kryetarit të bashkisë së Durrësit, i gjendur para një situate krejtësisht të pafavorshme, madje me rrezik të shtuar për shëndetin tim, parashtroi dhe i jap dorëheqjen time të parevokueshme nga detyrat dhe funksionet e ngarkuara. Do të dëshiroja, të falenderoja dhe të vlerësoja me mirënjohje Këshillin Bashkiak të Durrësit për besimin dhe mbështetjen e dhënë nga çdo antar i tij. Bashkëpunëtor e bashkëpunëtorit të mi të administratës së Bashkisë Durrës, që në këtë periudhë të vështirësive të mëdha për Durrësin kanë dhënë dhe bërë më të mirën e tyre në zgjidhjen e shumë problematikave dhe kërkesave të qytetarëve të Durrësit. Me respekt, zëvendës kryetar Julien Varfaj. Në krye të Bashkisë Durrës është zgjedhur Emiriana Sako, e cila më herët ka mbajtur postin e drejtores së shërbimeve dhe prej rreth 2 muajsh është emëruar nën kryetare e bashkisë.